Mare, te gripi, po djali ri e vaj, gripi. Qa ka me të bo gripi, mare, ti vaj? Inshallah nuk o që kjo i farë derrit, qa qa... Qa derrë po duk, nana? Jo, si u bjen e qenve, kësi po njerëzve, nuk ju bjen gripi i derrë. Jo, mare, po e kanë bo pindin televizor, se s'di gjoha s'ka është taj, po mirë, po. Ja, vallahi, ca. Qyre, vazelok, jem kon do të lashe, jem bo do sene, kom qef me mi ledzu, do sene. Qëndro për e buri dhe, qëndro pak e, për atër të bëc. Jo, be, jo, nun me qëndro. A e në thënë e mirë. Pa shë zotën janë njës baca vete, flet vete, të në vete. A ne, hajtë. Më marë buri dhe? Hajtë. Mirë Rama, mirë se erë të ndërua shikues të First Channel, për shëndajt e krejt juve që e për cjellë një kanarin gjdo natë. Si zakonisht, unë edhe baci, unë e sonë e pak, sot pak ma pak, baci unë stoj kjesht i fort, mu më ra gripi më rbacë. Më thë ke, ha speca, ha speca. Speca ha tjo në pihode që si të vullë, da? Mare, po, bre, bacalak, po është mirë, unë të kom thonë ty, ha spec, djekës të kështu për mikop, gripin, mikop, vanë mikop. Ja, speca të hajtë, ti bat, unë që si varë mandakolla. A, mandakolla, ta, ha, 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 mirë, balu, e të bofshin mirë, ha, edhe qërë... Po, jo, se kum kry ko gjashon punë, sot? Jo, se, ku ke? E mërë rahoshën, sabat. E veqova drejt në parlament, se se dike uven, e mora qova në gjeha një, dy, tre, kodre. A ko kuorom i vejta, fanë po ka kuorom, ja dhash ato letrat në sirla. Dullë për pare, e provova njëherë. Një dy test, ja provova, ata mirë bëjke mikrofoni. Ja shkuj shef atë hecione, ma shkujti, okej, shef, hecione, lash, ka full bëllë në parlament, i ka kry këtë pun, ju ka përdu. Asha, lojnë, s'ko këkon atyja. Për dhe zëmë, s'ko të vakë. Po e nërejqa e të provuva test. Po mara bacalok, fajtë. A i sot se ka qelë gojën, i qishë kretë i sot parlament. Qaj shefet, edhe nërë të kalëzërënë. Ta shë të merën vërë, se ti ka kënë shku, në shka dita gjo, që ati e pasi marë gripin ti. Kujë është, kujë e kënë marë? E këmë pas do punë. E, në pashtarë gjënan a i herë ma farë që sa sot. Pe jashim thë aqit që. Ku ma hëmësë është, që është marë kuku... Pse i galo gripi është, a? Paj pasha zote... është, mandakolla mos ja doj, mandakolla të mëdhaj. Ngon bre bacalë. Mos ja doj. A i karo përni me gripi, a? Pa jo bre bacë, e si karo gripi. Shka bëdhu s'ka full. Pa jo bre, një gomi da kek edhe dull, shkoj, qatë far letre, qatë u letre që e kështë badon... A i shpos me veti? Pa atë fasiklin, e mur, jathirën e amnin, jathirën e Zoti Kryeministër a shimë tha që ka urna. Dhe të raportanë. Unë gjojërë se së që urna. Dullë, kur dullë, tha ndërëm deputet. Po që ashtu ja më shkruve. Po, kretë, janë isi, nuk jënë bo një as dy. Te kanë fshinë këta të vetë vendosis të farë harte. Ko, ko, shës janë gjithën e? Jo marë jënë dalë me i harte tja që të më përpara e shkrujën atë harte ke Kosova Hashimit. Bleja? O përmalu Hashimi. Bravo! E kish bleja? Jo, jo, po, nuk e kish bleja krejt, po dulën ata që ashtu për nërë të kalëzoj të është, a ka bleja se ka bleja, shka di unë. Dulën e i thanë, Kosova Hashimi taj di që shu përmalu. E pava që u përmalu, e i bo një buza vërë. Se, kur i thanë Kosova Hashimi taj e një o vetën mirë, edhe u këthy ka dalë, tha qërë, tha ku të kryohen kushtet, tha këtu, për me full, unë, tha unë flasë. Tha Zotë Hamidi se mu mërë të gjënasë. Që më Zotë Hamidi, a Jakob e ka minaj atje. Jo Zotë Hamidi, Zotë Krasniqi. Marë mërë dyherë ketë që s'ke as Krasniqi atje. Që më atje lashon? Marë jo bre pasha Zotë s'ke për Hamidi këtu e odheqë. Edhe Krasniqi s'ke heqë atje, shkoj e ullë në vanë Hashimi. Nuk është bo një as dy as tre as veç ku të ka bo rëvavata 5 dakika pushim, Hamidi. Qërëm ka erë, 5 dakika pushim ja ka dhonë. E to që ka dalë, sërë Hashimi mu atje, se ti këpë në Nuk o vanu, bacalok, se u tukta që përbohet nëj skandala, përbohet nëj san, e ka vetë një roja të shkojnë qeveria, të zyre të vetë. E ka vetë një roja, ka dalë të takat, vetë vendosis tu. Jo, në qeveri s'ka. Jo, jo, ka që ju tutke, se i dhanë ti s'ka të. E dhe tha, jo, s'ka për qërëdirë, rranë. Jo, gazetarve, në salve, atë jo dalë, tra. Pa, bacalok, nga të sahati. Tja ka njësë me t'i nxje rranë, a i ki qëru me gunë, që s'pa moj majnë me në të na. Bërë është ta. Ja s'do në baca, ja i nuk do në baca se mu s'pa raflama. Ashtë ndërpre, shumë bukur. Tash le t'gjama shka ka thonë. Po thot është ndërpre, seonca e kuvendit Kosovës pas një fjallimin e raportimit kryeministit Rnov, tash im thao që lidhën me bisedimet e Kosovës me Serbinë,
deputet nga vetëvendosja dolën para folturës kuvendit me mbishkrimin Kosova e Hashimit. Kryeministri me këtë rast përpreve fjalimin, ndërsa kryesuesi i seancës Rnovt Sabri Hamiti shpalli 15 minuta. E ku pe de bre te? Po po çumar ku pe den, po i po ava marr me sy, po atë thashë më fort kurs më gallim ta Hashimi se sa. Çuçi po thoi ka çuçere. Pas pamundësisë për të raportuar në kuvend, Rnovt Hashim Thaçi ka mbajt një adresim për deputet edhe qytetar në presë qendrën e qeverisë. Në një fjalim të gjatë, ai ka folë në mënyrë kronologjike për dialogun Kosovë-Sërbi. Këllja këmë shkru, për ditës parë. Jo, njeva diskutim. 57 minuta ka pas me folë, ka folë që kash? Unë thash nga ca hati, ai ka ngonë 3 dakika pa u boj sa. Hatash, po, jo, mara gjush, jo. Po thot, ty fillu nga vendimi gjykatës ndërkombëtare drejtësisë për legitimitetin e pavarësisë dhe gjithë thecurinë e dialogut. Bravo, brashe, bravo, brashe. Nëse mirë s'ko. Jo, i përmendin ja 3-4 fjalë, edhe kur i përmendin se do 3-4 fjalë. Apo ka tha këtu gjendë, tha që po më thonë, që kanë qu, pluhen, tha kanë thonë, Kosova tha po ndahet, sukur serbska. Ndarja në kokat e mykura në Beograd. Po ti e pas këtë shkru, me përmë se më lesë, s'ko mojnë mandë man, man, tana. Ona ja këmë shkru. Edhe po t'ka zoj drejtë. Që të ronë që të fjallë asi, u ktheva ka shimi e këshyrë, a dhe që, aj, mara, zëti, shalaj, një mozoti, këti burri. Jo, jo, Kur gjendi ma t'lik së kun? Hajdi, vazhdo, vazhdo. Fort, mara, të ishët e reja, i ka po safety, i ka vesh sot krevotën e rej. 270 euro ka bërë. Beza i shkon qeth, e frizurë një në nën, e gelin për parë. O, në morë botë, hajdi. Kryeministri, Hashim Thaçin pa mundësi, pra për mi njoftu deputet lidhur me bisedimet, e ka zgjedh pres konferencen në qendrën e qeverisë. Përveç tjerë, Ashbac Thaçi ka kërku edhe një seans të jashtë zakonshme për mi informu deputet. He, ngon-ngon, qka pas ka ndohë. Rnoft, Jakub Krasniqi, ka reagu pasi që Kryeministri Thaçi ka deklaru se nesër është i zonë. Pa, kesh më shku në Shqipni. Po, dhe i ka të punë, unë jahum shku. Jo, kesh më shku më zatet me Sali Berishin e me ata. Po, i ka pre punë dhe veta. Me kryetore në Shqipni, se jo, Ashbac, kesh punë a i nesër. A i ka theksu se në shtetet e Europës përëndimore, Kryeministri në agjet primore e ka kuvendin, ka thopas Jakub. A i ka potencu se Kryeministri mundet me kom mret në Kryeministri, por jo në kuvendin e Kosovës. E, ju, edhe njeve dhe Jakupin, kur i thashtë të fjallë, po njeve dhe i smet besfi. Ani shka po më thunë në kohë Jakupi atë. Edhe ardhja në gjinin, po edhe ardhja në gjinin i në gova, unë e vetë bax. Lëpën njësra me majtë Hashimi, me ardhë me, se nuk po më i kanë me debatu këta për paj një fjallë të Hashimi. Se për që të ishtë. Normal. Aja Hashimi, thë Allah, s'kom nga, më s'shini kusur burra, kom më shku në Shqipni, kom më zatet me kryetarë në Shqipni, se me Salinë, me ata mi bo dertë pak, se po dhe i kishë do punë, që është... I ka këgja do punë. E ta është Jakupi i dhënu, i ka thonë, kofsh mret ti e mret për veti, nuk je për parlament. Hajta. Po e isa, që ka i tha? Ismeti. Fruzurandi, a e përkrahi? Jo, marë Ismeti i tha me ardhë a i Hashimin parlament njësra. Së më shku kërkon. E dhe ardhë janë, shka ka kujton, dhe, po shka ka kujton marë dhe Hashimi, dhe këtu duhet marë me nga kalzu, dhe njëve. A konë, sot, pëse se kanë lo me full njëri? A konë matë madhë se Hashim Thaçi me trupë në parlament? O, sa i gatë, bëllja që të në hardën a i për mi hardë. A konë matë madhë se a i? A konë matë madhë se a i parlament? Ska, ma i madhë me trupë. Shumë a i gatë marë të? Hitë ska, s'njo. Ferit Zekullë, Ferit Isate, Ferit jonë basketbolist me luvë me tëpë. Ja, ja, i skeps, Feritin dhe në gjamarën e në gjabatë, ha? E dhe Daud e Moko, në shkrimtari maj madhe qëtari, me tërë. Pa, me madhe, po, pa, i s'ke marrë as Daud i atë, jo bre bas për lejt gjindën të lashët veta, po, s'ko në marrë burë. A s'ko në nëjse. Bravo, Briz, bravo, bravo, jo, kështë po darë, bravo, Isa Mustafa, rëllu. Isa së ka shijet kërku këtë të shirë, Isa. Ska nevoj, mu po, puna, flet, puna, puna. 3 milion euro i këna do, rrëpë për minërej që uthë në Prishtinë. 3 milion euro, po u këna zmarë me këta miluna, ju kanë bo miluna që më konë 10 euro. Po po pëse janë tonë ata? Ku janë ato rrugë marë që po ndresin? Na nuk marëm pare, na me letra, ty ne që atë me isen luj shumë sha, lunë me njëraj. Rënë më rallë. Dësë sa hatë basë nuk e lunë potezin. Po a të farë nërë vako? Dënë mi menu mirë, marë, dënë mi menu. Të i nëjtë tha, a i thash, i cilit hupë, thash 3 milion këmi dha. Hupa one. Ja ti, ja i shalla. Pas kërkesat të shumëta që ka bërë bashkësia lokale e fshatrave Lukor, Siqev, Sharban, Radashevc, Makoc, Grashtic, Butovc, edhe banorët e asaj zonën komunën e Prishtinës për asfaltimin e rrugve, Komuna e Prishtinës në krye me Rnoft Isa Mustafën i ka ndot 3 milion euro për me asfaltut. Qerim Ademi, kryetari kësaj bashkësie lokale, ka thonë se pas 9 vjetë përpjekje, që 9 vjetë janë munu, për 3 dakika e kumbind. Zhap, zhap.
Fashois, po, tua që janë qytetarve, votën e tyne e ki qëto, hatri tyne e qëto, ti ke mujt burë me kon akademi, me kon profesor, me najtë e shpia, mës me lodhë kryt, ke dasht me hinë kësaj pune, unë ke luti qenë herë, rëzua ato në shenë mu, të këmprun, qëtash, rap, rap, dojë. Për i me që më bëllaj. Si pas ti, takimi i fundit, që nga shka vëdhet, si pas ti, do më thonë, si pas Adem Qerimit, që që 90 jënë mënu, takimi i fundit që ai ka pas me kryetarin Isa Mustafa, kalon hapsim për optimizëm. Se unë i thash, thash ta fali lojen, dollo më rem, jo po matë, thash jep matë i mu, veç da e faret, rap, rap, gërë mënu. Nuk po di, më kilon pa fjallë, Isa Mustafa, edhe nuk po muj, nuk po muj, ku po më thu, une po të thamë, Isa për men, qatë e ki? Qatë e. Isa për sha, qatë e ki? Qatë e ki? Për kryetarë të Prishtinës, qatë e ki? Isa për kryetarë të Prishtinës, qatë e ki? Për shka për danë bërbatë manë atonë? Isa për sa të rrugë, qatë e është? Bravo. Rënoft Isa Mustafa, rënoft, hashem tha që, rënoft shën tonë, rënoft edhe baci. Rënoft shë jo, që e ndisë një kanarin gjdo natë, e rënoft shën edhe ata që reklamojnë të na. Këthejmi pas marketingu. Shërbeti omëll si amoreti Shpia dridhët dhe kallët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë o ti kom veti Jëm produkti këti shteti me arana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajtë më zhjojnë pasha që atë non Numër një gjithë ko me kon Ti matë mirë në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kallë drejta pët pëlqen Lyp ku du se më ki qdo vene Donet shmon kur të provone Ma me ku gjo nuk këm dron hiq Amoreti është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Quaterm në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion. Gypa Alloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quaterm, partneri juaj për cilësi. Mobileria Vivere. We are different. Na këthu ju shto, në bjesën e dytë të kanarit për mesjel të kju lajme edhe informacione tjera. Qore pas, a është lajmë kë, po thot, fshihen 2.5 milion euro. Shka në hup? Shka hup, mos e gjithë? Oh, kupi përmendi milunat, ju, uknaqë bas, po që shmarë shupin 2 milion e gjysë, po shka e në marë 2 milion e gjysë? Pre, rranë koka, rranë koka. Jo, dhe. Qep, titli, thot, i ka në hup? Ma po është do 2 milion e gjysë euro pasuri kapitale,
vazhdan thot më menaxhu nga agjencia për administrim pasurisë. A pse çe çto kokan? Hajt, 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 lëxo, lëxo. Po po thot, ndërsa asnjë cent nga kjo pasuri nuk është regjistruar në regjistrat për kac. Drejtues, çe çe çka po thot? Drejtues. Hajt, vazhdo, vazhdo. Drejtuesit e agjencisë për administrim të pasurisë së sekuenstruar dhe konfiskuar. Demek çatosh koi vije dhe ne i morrin ai çon aty. Mirë. Që vepron në umbrellën e Ministrisë së Drejtësisë, nuk e kanë marrë mundin që QTO, po thotë, mi regjistru në regjistrat kontabilitetit, edhe regjistrat e pasurive, t'u i lot hapur çdo mundësi për manipulim. Po pse, bre, po he, keq. Veç që t'fjallën e fundit, që ta t'fundit mi palexu ti edhe që atitlin që aty ishë kryu krejt për bas, me lonë mundësi për manipulim. Po, bre. Që është pas pejo vjen marrë me, edhe ty, që është po t'vjen marrë, pse s'pum nalë? Më thonë, po kjo rrenë është, qysh Ministria Drejtësis i merë e manipulën, kjo njëjtë si me thonë policia e vjetë vetin, ku ke po kështu? Qysh ma ku ke po, pëse ka hera e punë që milicia, policia ka vjetë vetin, a? Pa ka vjetë dukatin, pa ka marë drogën, pa ka marë alfin, pa ka marë boksat e ekrit, kaj ma i ka marë, kaj dëzë e kanë bërë. Cilat, kënë e në konë, dukati, droga, nuk janë gotë policisë, janë gotë hojna. Mora të hojna, pa i kanë marrë pe hojna, u i kanë po, shtinë qatë dhomen, po, që duhet mi mshenë me duhet. Po, ani, edhe? Ku janë ato? Kanë marrë. Po, dhe këta drejtësis marrë, ko kanë avullisë 2 milion e gjysë, nuk o bëgja meti, po na me miliona i mi mshu marrë më hupë to. E, kur gjanë bre s'ka kanë 2 milion e gjysë. Qka mund në me ble njeri me 2 milion e gjysë? O, kur gjo? Sen dynjet. Po, kur gjo bre esë, po këto milionat, qyre? A janë drejtësia që? Po, bashkë, bashkë, tajrës janë. Po, ka marrë ma drejtës e drejtësia. Bashkë, o, silën, shtilën që atë janë. Që atë, vijëdhen, janë vijëdhen në Kosovë, në Kosovë vargjohen. Qa e mos piti qesin jashta, që të mrena në pasivët, hajt. Në go bacen, veç më shenën e kufinin fart. Se edhe ku ti vijëdhen këtu edhe mi hargjit të skate. A tho? Veç fart më shenën e kufinin mos piti qesin anëjt. Qa është do? E ka pas policia e Kosovës sot, e ka pas një aksion, bat, e ka kalzu, 30 kg drogë i kanë vjetë. E, jo, po, fshaj. I kanë zonë. O, jo, po, fshaj. Me pil, për dore, po me drogë, të atë rrëp që këna lidhë, rrëp, mështë që ka drejt dore njënit, ta kanë zonë për tukët, i kanë hypë qëtë. Për mi e ngrehë zharë. Po, nuk e din baca, a është bo bëll me këto kësë përdërime, me këto senë, se me dështë për një me, policia, fesekeja, drejtësia, gjyqësia, me dashtë për 24 sahat, kush një kashë që i briti nuk mu e merë. Ja, na, vyna dhe pak. Po, s'jën ka do në alo dhe herë dhe pak. S'mojna, se si këna në rejsh këtë punë, do burë. Po, t'ja pishë e marë që kanë zonë drogën, do kërë, si t'dunë, kur dënë minë zonë drogën, janë gjetë, kërk, janë gjetë për krejerë, kërk, kërk, kërk. A, dhe shush në zihërë droga, njën i shoqë që në kalëzoj. No, është, dhe shush mund zonë, bile. Unë s'di që është në zinët që... E keqja kryesore e konë se qita që e kanë zonë konë për përdorim të mrenë shumë. Aj, mos e ma keqë. Aj, më mene e lëmuth minë, mene. Ma vërë baca lë kështu pa ta... Pa i valë, loj, qyre. Nuk për thot baca kur gjo se unë nuk din është ta me... Qysh i vje fundi... Kësh marrës den për ti? Ma të meqëm se ti vish herë edhe në kuqë, jo. Për që i në gjahone. Pa e bo që jem. A për thua. Kukën lartë, bat. Vesh hajra ma i meqëm. Në vesh në pak. Se di... Vesh mas një të pra. Jo, jo, po se di edhe hajra është ma i meqëm. Asë është vesh... Duhet më unë gjerë me ta. Jo, ma... Duhet më mata? Jo, marë, duhet më i kalëzu... Qërë? Një go bacëm. Duhet më i kalëzu... Jo, më i matë. Jo, jo, kështë muhabete. Marë, ka kry me policie, me... Krejt, me krejt, imam lëke, me krejt. Me mastera, që apaj thonë këti tash, që po shkojnë mastera, po shkojnë... Jo, marë, po më dhe doktore. Doktore, jo, marë, te... Ajsmoj, te... Go. Zavend, kryeministri dhe ministri i drejtësisë, profesor doktor Haredin Kuqir, në oft, organizoj sot një takim e këshillin organizativ për shënimin e 5 vjetorit pavarësisë Kosovës. A, shërët i madhë punë, për t'ka vërët. Ani? Në cilësin e kryetarit këshillit organizativ, Rnoft, Haredin Kuqi ka falenderu të gjitha ta që kanë kontribu në organizimin e shënimit 5 vjetorit pavarësisë, në veç anti ka falenderu antarët e këshillit organizativ faleminderit. Për mua pas ka pasë, nga më gamë. Edhe në këtë takim është ri për sërit kërkesa që Rnoft, Atifete Jahjoga, presidentja Republikës Kosovës, me bon dekorim me urdrin e pavarësisë antarët e grupit të unitetit dhe deputet e kuvendit Kosovës që me datë 17 shkur 2008 kanë shpallur Kosovën shtetë të pavarur. O, Ajredin,
Më shas zotën, je djali meqem, a erdini e ka thonë qëta? Po, e vetë ka thonë. Valoj, je djali meqem, se mujsh i satinin pushtet me i dis pun të juve, më shoni pe. Edhe deputet atu i kanë regulu që ku të darin pension me i marë roga. Da, dalë, i kunar me e të ja? Dalë ti. Edhe tash regulane, qatë, po ju i një qilu rasesht marë aty. Kush marë rasesht? Krejt populli marë ka e ka. Po, ati feti e din që s'duhet me au shtovë. Qa, qa, ati feti. Se marë me dekoru, pa, a janë emnat e tynën kushtetut? A janë emnat e tynën... Antarët e grupit të unitetit, po thët edhe deputet e kuvendit Kosovës. Kush ka qilu, ta shka pëtë bëgën e? Shka pëtë danë për ati feti, qa për lypë? Ja në shkru. Po, ju marë ka matë ati feti, jo marë s'bana si gabimi, jo marë në gjë ati feti. Jo, jo, këta u knasin të ja i disë vetit pozitat. Qa bëm këshyër marë, qa gje? Pa i masëm këshyër marë, i që... Se ja marë, me veç për kalzaj pak, pak. Se marë... O, veç pak bre penzin këpot nja. Jo, bre... Aman bre... Një gëmë jërë. Pse nuk pi... Pse marë nuk pëfolin për keksi për dalin gjinë janë rrungë. Pse marë nuk pëthon lire e unë populatës pak se zbojt që jam jeti. Po vetit shkoj të ja regullu marë aty. Ja, marë e bukër shkaj e kena rrugën 1500 euro në bas dvjen 75 euro pa. Hurë mu bona me kejku na. Pi 1500 euro, 75 euro. Veshit si kalzaj për atë punë, që thët i fjale urt kineze, veshit nuk i kalzaj. E ki drejt, ki drejt. Kur të mere 1500, 2000, 2500, 3000, këto të vogla. Qërë bre, poshë zotë, vishë nguaj. Hetim thët për shkeljen e tenderit të librave të nëzonë zavë të shkullës dvacër, thëmijëve dvacër. Po thët që ato kanë bodë lavere. A di që thëshin mja u falë. Pa ty kishin pa ngarku ma gërë. Deputet, antar të Komisionit Parlamentar për mbikëqyrën e financav, kanë kërku hetim të veçant për procesin e shpëndarjes e librave shkollor për nëzënës të klasë aftolta. Kishin kërshit me kilë, ma. Në mledhen e këti komisionit të mbajtër të mërkuren, deputet kanë kërku nga autoritetet që të njëcojnë rekomandime drejtë Ministrisë Arsimit për të ndalë keq përdorimet në procesin e tenderimit për shtypjen e librave shkollor për edhe në procesin e shpëndarjes tyne. Qysh, mare, për na pa pare për javdojnë fëmijve. Qyre, jenë gëzu kjo popullat, fart, për të ka të zëjtë drejtë, jenë gëzu kjo popullat, kur ja u kanë dhonë fëmijve tyne pa pare, një qenë herë i kanë lavdue, një qenë herë kështu. Une nuk e kom ditë këtë punë, po qysh marë matën librat me kilë, po qysh marë burri dhe të edhe në libra, tendera, të i fitu marë më zëma kesë. Pa i për papare, hoxan minare nuk hypë, e zonin me thirë, ku ke niti papare, papare vjo për më thmive, ti nalëm ty 17 euro, mu 3 euro, dikuj 12 euro, qështë, paguhen ato? Ja, ja, to ishin pagu mirë, të ja pishe, të ja zdi ja ma lezove krejt, dhe në fund të më zmalë. Ja, ja, dhe në fund të lezove arë, ti për pe. Vesh nështë nuk kalzova që në shqit me kiva. Që, po, dita që një munges është, po skader, ta që më të bashkë tana nuk duhet, me. Këthejmi pas pak. Si seni, tonat miro, ti kom veti, jëm produkti këti shtetin me arona, në autobona, blejsa du se kejti kona. Kësajtë më gjëm, pashas qatë non, numër një, gjithë ko me kon. Ti ma të mirë, në shiove, jëm prej kënej prodhim Kosove. Ka dhe drejta për të pëlqen, lyp ku du se më kish do vene. Donet shmon, kur të provone, mo me ku gjë nuk këm dronic. Amore ti. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Quaterm në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir.
ne ju bëjmë ofertën. Jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Koatern, partneri juaj për cilësi. Mobileria Vivere. We are different. Ma brabura është në mësluj se si e vogël tash. Lebre, se më ty mi marrë me ty. Lebre, ba, se ka, edhe që këtë grip të katru lukrit. Lebre, është të gjerë, qërë dhe nëjë lajmë se ty shka ka? E, nga që pëthet. Ja, valoj, ba, që kjo nuk në regull. Shpenzime, thot, për gjendje në jashtë zakonshme, jenë kënë jo transparente. Vje, që pëtë bloku, në pej. Për thot, gjendje jashtë zakonshme që është pol, vitin e kalum në pej, shkohu i rës edhe burë, që patra burë e madhe, për thot, e ndër nuk janë qartësu shpenzimet e bomëna. Ja, ja. 70.000 euro i këna pas donë. Sa? 70.000. Ja, po, kur që për bagjera e shku se vjetë doko bore madhe, të ishë kjoj rrugën a me. A për që ta e ka na? Rrugë të më dha, ju po. Dhe popullat? Ju po 70.000 euro si në kur gjo, pa ti me s'ju thuj popullat, se popullat asë kanë faje, se s'ka din popullat asë... Që ishë mëre për 70.000 euro? Për 70.000 euro e këmë dha vjetë, këna posë pa këte loshe, normalisht i këna dhe izdo bagjera me që i luven. Falë që ty në dy durve dhe angazhimit serios, qeverisë Republikës Kosovës rënoft me Hashim Thaçin krye, si vjetë i kena dyfishu fondet për mirëmbajtjet rrugve, asë një dit, asë një orë, asë një minut, nuk janë bloku rrugët. U pa që njën një vjetë tha, e këmë thuj kamë në akull, a e ka thuj kamë në kushtë vjetë, me asë i themat vlëgve i këmë shkri u, asë një minut. Si vjetë nuk kom bloku rruga, falë angazhimit tonë. I kom dyfishu, punë e madhe, merën si është me qakullu. A i ka din mërsh, ka i ka thu, po si vjetë së kopi ka borës marë, ba cialok, po të kanë lonë matë. Unë nuk... Që e s'karo borë e qa? Po ju marë si pikë borë, po cili fena, qëfar fena. Pak rëndësi ka, merën si është uth janë qelta, të shumë e borës e janë vi. Allah, i në fondët i kini dyfishu për si vjetë, i kini mush. Qysh jo, mëre, punë e madhe, borën zonë t'abi, pare t'i ku më dhonë, u thjanë qelë t'a tërë t'a orë, grahni. Si vjetë kërku se bloku, e? Bravo, për falë meje. A, në. Gove, anë shlajmë kë. E vitia që 14 vjetë për thëtë, s'ka stacion t'aftobusat. Shka pjo vynë mëre burë stacioni, shpije ka 4 kera i kene, veç vetë vënë i Prishtinë, shka pjo vynë aftobusat? Jo edhe janë taksit ka 50 cent. Cent ju vynë? Ti që tre gishta, katra, nishi. Po. Po, adin, janë taksit, s'ka marrë nevoj tash autobusat. Kërë që marrë s'jo vynë, autobusat të dojtë shkojshën për para, në zë. Tja, disa luftë një nga e bojnë këta në Prishtinë, këtu trafiku urbane, këta me mujtë dhe me punu në ajsanë, po typen mujtë punojnë, se janë këta tjertë, s'ka problem. Po i s'yp kosh më në autobus, i ka dalë fala asaj pune. Po, bacalë, po i ka dalë fala, po tonë donë më ngër, po këtë donë me punu, donë me punu. Të grojnë gjështu, alo jo krize malë në krejtë Evropë, në krejtë Balkanë. Ku më pranu marë Kosova, diku? Aaaa, para asoj, në që është ka për të kalzajt? Po është i gëzubre në Verozja, fërë të gëzubre. Po për nga të kalzajt i shka tjetër, që ma përmene autobusin. Aja ku më shu trenin për pej, 500 euro i hargjën Prishtin pej, i hargjën naft, a 20 euro i fitojna. He, no është. Visë që ju ka shko trenin, po. Shihemi kizme të hanën. I love you. Natën e mirë e bofshi.
si më vau loj, me dhën ka e no.